Negociata me Kokën Mënjan, Partia Demokratike nuk po arrin dot akord për një kandidat konsensual me partitë e reja opozitare. Këtë të mërkur, Belind Kylliçi dhe Ilir Ali Mehmeti u takuan me përfaqësues të Partisë Mundësia të Agron Shehajt, që 4 muaj më parë i mori Partisë Demokratike 2 mandate parlamentare në Tiranë. Shehaj dhe Noka mungonin në këtë takim, me sa duket nuk i ka dalë ende inati nga sheri vitit kaluar. Nuk jemi teatri yt aty, hajde liro foltoren. Lëro foltore, nik tani, hajde. Deputeti Mundësisë Erald Kapri propozoi një emër si kandidat të opozitës dhe në kusht. Ne kemi dhënë emrin e një kandidati potencial, që një kandidat mbi jashtë partive politike, mbi palët, të unifikojë opozitën në garën për Tiranë. Emri propozuar nga Kapri është Ermal Hasimja, por u diskutuan edhe 2 të tjerë, Edlira Çepani dhe Florian Haçkaj. Sado jo politik të jenë, prap të 3, një lidhje e kanë me Partinë Demokratike. I pari ka qenë këshilltari Sali Berishës si kryeministër. E dyta, gruaja ish-deputetit të ndjerë të Partisë Demokratike, Gert Bogdanit. I treti, mësohet se në zgjedhjet e 11 majit ju ofrua kandidimi nga Partia Demokratike në listën e Tiranës si figurë nga diaspora, por nuk pranoi. Kurse Kylliçi pranoi vetëm se është dakordsuar jo për emrin, por për profilin e kandidatit, sepse nuk harroi që në fund vendos doktori. Kemi rakorduar për sa i përket, po e them edhe një herë, profilit që do duhet kemi bashkarisht për një kandidat apo kandidate, por jo vetëm do të jetë objekt diskutimi i forumeve të larta të Partisë Demokratike, por edhe i tryezës partive aleate për të marrë një vendim final në raport edhe me zgjedhjet e pjesshme në Bashkinë Tiranë. Po Tirana a bëhet? Lapaj dhe Shabani, pasi s'bën dot Shqipërinë, nuk besojnë dhe aq shumë te kryeqyteti. Ata nuk erdhën në takim, por mësohet se më parë kanë pirë kafe me Ilir Ali Mehmetin, me Diun dhe Duken. Nuk kanë thënë as po as jo. Kylliçi i dha dhe 2 ditë kohë. Jemi në takime intensive edhe 2 ditë në vijim, besoj brenda 2 ditëve do të kemi një përmbyllje të gjithë takimeve formale. Takimi i fundit është ai mes Nokës dhe Idrizit. Kreu i Çamve mbetet aleati më i paqëndrueshëm i demokratëve. Në vitin 2021 mori 3 mandate deputetësh. Në vitin 2023 firmosi për ish-deputeten demokrate Laila Përnaska si kandidate në siglën e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, duke i hequr Kylliçit 2107 vota, kurse në vitin 2025 e vetmja deputete që nxori nga lista e Partisë Demokratike, Mesila Doda, i iku Berishës pa hyrë mirë në parlament.